Zonja. Po si e pra, se nëse je zonja, Nuk jam e zonja. Ka 1001 forma se sa të nxjerrësh diçka në konfidencë. Unë atë konfidencë nuk e kam nxjerrë me U keq. sa e zonja duhet të jesh për të mbyllur një argument idiot, siç është, do përfundosh duke dashuru këtë Stormin. Ti si e çun? Sa ngusht ma sjell ky argument i kësaj, sa që unë duhet të them diçka që më ka thënë Aldo në konfidencë para 20 ditësh, që të mbyll këtë argumentin e logjikshëm, që është idiotlik komplet. Ku do kapet tjetër me mua jo? Po e Ku do kapet tjetër me mua Ti jo? po e tepron. Unë po e teproj. Unë po e teproj. Po e tepron. Po jo, mo jo, po e tepron ti. Po e tepron. Që herë me nerva, herë qesh, herë me nerva, herë qesh. Kur jam me nerva? Po jam, çfarë më the kështu mos ma bëj mu? Që po, Jo, po, ashtu thash meriton me ta bë. Mu mos më fol. Thash Pas atyre gjërave. Të pyeta Pastaj çfarë vjen është qesh kjo? prap. Pyeta çfarë është kjo? Po sepse je me nerva për një gjë që e marr vesh që mund të jesh nervikoz disi, po po e tepron. Po patjetër mo, do ta nxjerr një gjë unë ty. Ta shohim si do reagosh. Nxirre më. Po ti je edhe kurioz se nuk e din çfarë do them. Po kupton? Po nxirre më. Po lepër tani. Po nxirre më. Unë nuk të kam nxjerr diçka aty Nuk e bëj, që nuk e bëj. është. Nuk e bëj. O gjë speci. Atëherë Nuk ta ti jap atë kënaqësi. Atëherë ti je shok më i mirë se Nuk sa. ta jap. Besoj se jam. Besoj se jam. Unë nuk jam shok i mirë. Me thënë drejtën besoj se jam. Me këtë që ndodhi Mos sot. rri, mos rri më Po me jam i mua. 100% more. Të rri me dikë unë që pas ka fol kaq shumë herë keq për mua. Dhe unë prapë vazhdoj të rri që këtu herë jam shok i keq. E para, e dyta, nëse ka fol kaq shumë keq dhe mund pas kanë marruar argumentet për një logjikë kaq idiote, sa ti them diçka në konfidencë, Edhe, ej, i merr senet falas atje. Jam shumë i frymë. Çifti jot. S'ka gjë, mos e vrit mendjen. Lon Jo mos më Mbaje, trego, nuk mbaje fryrjen. Mos më bëj mu fodullëkun tani, jo. s'ka gjë, mos më trego mu çfarë të bëj me veten time. Jo, s'ka gjë. Ta tregoj unë çfarë bësh ti. Mos më mbaj më shoqe. Shko pi kafe nesër. Nuk jam më shoqe. Mblidhi gjithë nesër. Mblidhi gjithë nesër. Po mbase s'di të bësh shok më Nuk të tani. dëgjoj. Mbase nuk di Po të më bësh shok. interferojnë të tjerë, nuk të Ti je dëgjoj. për cirk, po për ti je për cirk, po. Nuk të dëgjoj. S'ka nevojë. Sa s'po marr vesh. Hajde dal njëri mu jashtë. Mbaro.